është koha që të kalojmë në këndin ton të gatimit për t'i thënë mirëmëngjes dhe javë të mbar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe javë të mbar. Si nisi java? Po mirë nisi mirë. Ha, me angazhimet, ja, me angazhimet, planet. Po, planet javore. Po, më thuaj. Jepi, jo, thjesht, duam të dim çfarë do gatuajmë. Çfarë do gatuajmë sot, duke qenë se është e hënë edhe jemi zyrtarisht në vjeshtë. Jemi. U fto koha. Vërtet. Do të përgatisim një baklava me mollë. Si është tamam baklava, do ta bëjmë, mund ta bëjmë domethënë edhe me peta të shtruara, por mund ta bëjmë edhe me peta të rudhosura si fizarmonik. Dhe unë atë kam në mendje që ta bëj domethënë me peta të rudhosura, do ta tregojmë në vazhdim. Do të përgatisim disa shkopin, të cilët do të na duhen për të shoqëruar një salc me fasule, që do të bëjmë me fasule me domate të thara, me domate qershi, me speca gogozhare dhe shkopin do t'i bëjmë me miell, të thjesht në përgatitje, miell, vaj ulliri, qumësht, rigon edhe plur pjekës. Sot ne do gatuajmë produktet në Ranci. Pa. Dhe themi që në fillim për t'ju lehtësuar punën se ku mund t'i gjeni pjesën dërmuese të produkteve që ne kemi sot mbi banat, të cilat do të na shërbejnë për përgatitjen e të dyja recetave që Ida ka përmendur në një prezantim të shkurtër, sepse është koha që ne tani të bëjmë një shkëputje publicitare. Ju e dini që kthehemi shumë shpejt pikërisht këtu në këndin e gatimit të Vila 24 për të filluar punën dhe për të treguar se si do të realizohen të dyja recetat. Një të kripur e një të ëmbël do të kemi sot. Në këtë nisje jave, kthehemi shumë shpejt në studio pas hapësirës publicitare. Mirëmëngjes edhe një herë, jemi së bashku përsëri. Se atë mëngjesin e parë kemi shumë të shpejt, tani është koha ta marrim shtruar edhe t'i kushtojmë kohën e dur recetave të gatimit. Ida i prezantoi pak më herët, por ne tani është momenti që së pari të na thuash me cilën nga recetat do ta nisim dhe të tregojmë një çik përbërësit që kemi mbi tryezë. Kemi nisur me njëherë nga receta e parë që është receta me e baklavas me mollë. Okej. Okay. Atëherë jemi duke qëruar mollët i kemi, i kemi mollet, kryer gjëm, po i bëjmë pa, në kubik. Kubik. Të vegjel. Do t'i kalem në një tenxhere? Në tenxhere dhe kemi dhe sheqerin. Do të shtojmë sheqer, do të shtojmë dhe kanell. Okej. Okay. Pastaj, tenxhere kemi pa ujë, do t'i gatuajmë, jo, pa ujë, pa ujë, okay. Do t'i gatuajmë pak. Mollët do t'i lëshojmë lëngun e tyre. Dhe mollët pastaj do t'i bëjmë bashkë me arrat. Do t'i bëjmë bashkë me rrushin e that. Dhe kështu do të mbushim baklavan. Mund ta bëjmë baklava 4 ore, domethënë 4 ore në tavë. Por mund ta bëjmë edhe baklavan e rudhosur, atë modeli që do të bëj unë sot, që piqet shumë shpejt. Okej, atë doja të pyesja. Ne sot kë do bëjmë? Kështu që pse jo të mos bëjmë atë që ti bën, se ne atë ti kemi sot. Kujtoj edhe një herë se ne sot po gatuajmë me produkte në Ranci, që janë të freskëta, të veçanta, ja të shëndetshme, her pas here të vështira për t'i gjendur, ndaj ne e dim që vetëm në Ranci gjejmë produkte të caktuara dhe jo vetëm kaq, por alternativat që ato na japin në kuzhinë janë gjithmonë shumë cilësore, të shijshme, të shëndetshme. Edhe kur gatuajmë ëmbëlsira, ka përzgjedhje të caktuara për të ruajtur edhe shëndetin e pastaj për vakte të tjera po e po. Sa moll kemi përdorur? Kemi përdorur, na duan 4 moll mesatare. Unë kisha shumë të vogla mollët, i kisha shumë të vogla dhe përdora 4 moll e gjysëm. Okej. Okay. Pa. Atë 4 moll, atë të mbajmë mendneve. Atë fix. Atëherë, i vendosim në zjarë, do të shtoj edhe sheqerin, dhe do të shtoj dhe kanel. Pra, moll, sheqer, kanel. Pa. Kemi dhe petët, mos të arroj, t'ju tregoj petët fantastike që gjeni në dyqanet në Ranci, janë super petë për të përgatitur baklavan dhe duke qenë se po vjen, po afron stina e festave, duhet keni parasysh që nëse nuk i bëni dot petët vetë dhe për të bërë një baklava me petë si të bëra vetë, dhe me thënë një baklava me një shie rezultat dhe shie fantastike, dhe gjoj edhe ti, pa, janë petët të cilat, këto quhen petë
viritu dhe petët viritu janë petë të cilat në Greqi janë, do me thënë, janë petët e baklavas. Pra ndaj, keni enkas, është paketimi 1 kg. Se do shkoni pëste dhe dyqanët në randës dhe do thënë, po që e ka i shtrejnët? Nuk është i shtrejnë, thjesht është 1 kg, nuk është paketimi 400 gram, që ju e blini në marketet e tjera. Në markete keni paketime nga 400-500 gram. Për të bërë baklava, në dyqanet në Ranzi ka dhe aty pet 400 gram, që janë të tjera dhe to. Busmalis, nuk e të ka emrin marka, që janë në paketim Leila, por këto që janë në paketimin e të i dukshëm, janë enkas për këtë punë. Janë produkti që na duhet për festa. Për një baklava, të kësaj natyre, ne sa do të përdorim? Ne do të përdorim gjysmën e paketimit, po, sepse do të bëjmë të rudhosur, por nëse duam të bëjmë atë tavën e madhe që ta bëjmë edhe të trashë dhe plot, një pako me baklava, 1 kg është super. Është okay, kështu që do duhet, prandaj janë edhe paketimet e mëdha, sepse ka recetat të caktuara të cilat duan më shumë se 400 apo 500 gram pet. A t'ju atregojmë pak recetën që edhe ju ta mbani shënim ose me telefonin tuaj të shkrepni një foto tani nga ekrani. Baklava me moll, 500 gram pet, 100 gram ara të grira, 50 gram rrush të that, 4 moll, 300 gram sheqer, 1 lug kanel, 3 gota ujë, 200 gram gjalp të tretur dhe gjysëm kokre limoni. Kjo është receta e baklavas me moll e cila përgatitet lehtë, se kur mendojmë baklava, ne mendojmë ato punën e madhe me orë të tëra që një baklava e i duhet për të përgatitur, por në këtë rast jo, mjafton të dini që Ida gatua në kohë rekord dhe her pas here përzgjedhja e recetave bëhet edhe duke patur parasysh kohën në të cilën do të përgatiten, sepse në një transmetim të drejtë për drejtë nuk është e mundur që ne të gatuajmë orë të tëra, kështu që gjithçka që servirim këtu është e mundur për t'i bërë në shtëpi, sepse jo vetëm janë të thjeshta ekonomike, por kursejnë gjithashtu edhe kohën që ju përdorni në gatim. Kemi vënë dy speca këtu për të zier që nëse... Po pra se kam arruar të marr speca gogozhar. Po bën kokoshare ti tani. Po i bëj vet. Kam arruar. Ato janë të zier, po gogoshare që janë në dyqanet në Ranc janë gogoshare të pjekur në flak, që u kanë hequr atë. Ai kemi parë në fakt në jashtme dhe janë fantastike, s'ka lidhje me këto që po bëj unë, por që më duhet të sajohem pak për recetën. Okej, mirë, s'ka gjë, rëndësishme që do ta jemi duke shkrir, duke gatuar mollën me sheqerin dhe sa po të tretet sheqeri të krijohet pak të bëhet pak e lëngshme masa, do t'i shtojmë edhe gotat me ujë. Dhe kjo shërben që të kuptohemi, ne nuk do të kemi shërbet, por ne do të marrim mollët, do t'i bëjmë bashkë me arra dhe lëngu që do të mbetet atje do të shërbej për të shërbetosur baklavan tonë. Pra jemi në stinën e mollës. Jemi në stinën e mollës edhe kemi vetëm moll këtë sezon. Çka fantastike kjo recetë sot. Mirë, do ta shohim, shpresoj deri në fund. Do kemi kohë edhe ta shohim do të përfunduar edhe të pjekur gjithashtu. Dhe është vetëm receta e parë që kemi për sot, do të kemi edhe një tjetër. Shkopinj me kryp. Shkopinj me kryp. E kemi shpopinj aty. Në titra shkopinj. Dhe krem me fasule të kuqe. Kjo do tjetë e dyta, ne do e përgatisim pak më vonë, duke jo treguar edhe përbërësit që janë në pak në fakt, që do ta keni. Sa të fillojnë mollët të nxirin pak atë lëngun e tyre dhe të vyshken, le të themi, të fillojnë të gatuhen, ne do të përgatisim shkopinj me kryp. Shpopinj. Atëherë, do të shtojmë miellin në një tas, do të shtojmë plurin pjekës, sa thjesht përgatiten dhe sa të mirë janë për recetat, për përdorimet të ndryshme. Pra, nëse ju do të bëni një pjatancë me djatra, me proshute të tjere të tjere, edhe thoni, me çfarë do t'i shoqërojmë? Miell, plur pjekës ose sod, rigon, kam qumësht aty dhe vaj ulliri. Më thoni kush në shtëpi nuk i ka këto përbërës. Ka njëri që nuk i ka. Mund t'i bëjmë më lehtësisht. Ja ku e keni recetën. Shkopinj me kryp. Për këto recet do t'ju duhen 250 gram miell, 80 ml vaj ulliri, 50 ml qumësht, një lug uthull, një lug pluhur pjekës, kryp dhe një lug rigon. Fix, 80 vaj ulliri. Atëherë, ja, këtu e kemi që molla ka filluar të lëshoj. Sa të gatuhet pak, do të shtoj edhe ujin. Atëherë, 80 ml vaj ulliri.
Tani këto specet e kuq. Ma thuaj. Si mund t'i bëjmë në kokoshare? I zi me uthull. Me uthull po i zi e në tani? Po, me uthull po i zi e. I zi e në tangjere presioni, 10 minuta me uthull edhe bëhen ato, mirë po. Do me thënë janë me gjithë lëkur. Ndërkohë, ato që janë të, në dyqanet në Ranci, nuk janë me gjithë lëkur, por janë të tymosur dhe pastaj janë marinuar edhe kanë shije okay, tjetër. Okej, mirë, sigurisht, këto gatshmet ne e dim që janë shumë të shijshme. Çështja është që ndonjëherë dhe kur bëhen me mënyrën artizanale, themi, janë akoma më të mirë. Atëherë. Kemi miellin, siç tham, pluhurin pjekës, ta them prap, miell, pluhur pjekës, rigon, krip dhe shtoj 80 ml vaj ulliri. Këtu, që mos të më iki dëm. Kush? Vaj, edhe ai një pik vaj. Ai vaj që mbeti. Edhe ai pik vaj, pse çaj, e. Ja. Edhe 50 ml qumësht. Okej. Okay. Me kaq tani, nuk do shtojmë as ujë, as vezë, as gjë tjetër. Jo, as gjë, ja. Bëjmë brumin dhe kemi gati shkopint fantastik. Tani, këtyre mund të shtojmë fara, mund të shtojmë djathë të grirë, mund të shtojmë çfarë mund të shtojmë? Karota të grira, djathë kaçkavall që shkojnë ai shumë. Kanë përdorime, do me thënë kanë variacionet të ndryshme në fillim e qorën, pastaj unazë. Pa, atë përshikoj edhe unë kema. Pastaj, kama. Kërë një vizit lykte, dore, pa i është i vogël, nuk të të pengoj punë për të kryuar brumën. Kemi edhe 2 minuta kohë, Ida, kështu që ja. Ti na tregon se çfarë do bëjmë në këtë 2 minuta kohë. 2 minuta kohë, unë po ngjesh brumin në 2 minuta kohë, ja, do më duhet edhe një pik qumësht. Aromë të mirë vijnë mallët me kanellën bashkë. Aty do të shtojmë ujin, edhe do t'i lëm që të gatuhen. Dhe shkopin këtu, ngjeshim brumin, hapim një fetë. Ne kemi futur të ngrohtë. E që do shkrihesh, gjalpi okay. Tretur, ai është gji. Që përdoret për baklavan. Mirë, për ta shojmë këtë tipi momenti. Kështu, pak më vonë, po, kur ta përdorim. Pak më vonë. Ngjeshim brumin tani, edhe do të bëjmë shkopin të hap një petun, do marrë këtë këtu, ku është, kjo, presja, edhe do të apres me këtë, me forma këshu, të valzuara. Dhe do t'i fusë në pjekje me 200 gradë. Okej. Pra, kur të këthejemi, do t'i kemi gati. Pra, në të një minutë shko që kemi, thamë se qëfar do të bëjmë. Do t'i hapim të brumë në formë pete. Po. Do t'a presim me këtë prerësën në formë. Afërsisht. 5 mm afërsisht petën. A, trashësin e petës. Po, 0.5 cm. Trashësin. Do t'i fusim në furë për t'i pjekur. Dhe pastaj do të rregojmë çfarë do të bëjmë. Te mollët tham 3 gota ujë. Që do jashtojmë tani dhe do vazhdojmë t'i lëmë të zihen, kështu? Okej. Okay. Mirë, është momenti besoj që ne të shkëputemi. Ju e dini që do të rikthehemi për t'reguar se çfarë do të bëjmë në vazhdim. Gjatkohës që ju do na shihni, do hapim petën, do i presim në fije, do t'i vendosim në pjekje, do lëmë mollën të zihej pasi kemi shtuar edhe ujin. Kur të kthehemi t'rregojmë se si do t'i vazhdojmë të dyja recetat. Për sëri në Vila 24 dhe ne rikthehemi në pjesën e dytë të gatimit, recetat të cilat kemi nisur t'i përgatisim që në fillim të këti transmitimi, sigurisht duke ja u treguar se çfarë kemi bërë, do t'i kujtojmë edhe njëherë për ju që na ndiqni vetëm në këto momente. Dy emrat e recetave, të dyja recetat në përbërësit e saj, çfarë kemi bërë deri tani dhe si do të përfundojë secila prej tyre. Receta e parë që ne nisëm të përgatisim ishte baklavaja me moll dhe për këtë recetë na janë dashur
500 gram pet, 100 gram ara të grira, 50 gram rrush të that, 4 mol, 300 gram sheqer, 1 lugë kanel, 3 gota ujë, 200 gram gjalp të tretur dhe gjysmë kokre limoni. Kjo është receta që ne rikujtojmë për ju që nuk na keni ndjekur në fillim ose nuk keni patur mundësi të mbani përbërësit shënim, dhe ajo që kemi bërë është të grim mollët, duke i hequr lëkurën në kubik të vegjel, t'i vendosim në një tenxhere. Më pas kemi shtuar sheqerin në këto gramaturat përkatëse që ne ju a lexuam pak më herët, pra 300 gram sheqer. Kemi shtuar arrat e coptuara, 3 gota ujë apo jo Ida? Po. Okej. Harrova gjë kanellën, duket? Jo, edhe kanellën. Edhe kanellë. Jan lënë për të zier, më pas kemi hequr këtë sasi të zier duke lënë lëngun më vete, sepse përdorim edhe lëngun që kanë lëshuar mollët me arrat, kanellën gjatë zierjes. Në të njëjtin tas shtojmë rrushin e that. Atëherë arrat ja shtuam tani pasi hoqa mollët, i kullova dhe lash lëngun aty. Pa. Kam shtuar këtu arrat dhe rrushin e that. Okej. Petët që kemi në... Petët që unë i kam thyer pak, pa dashje, në paketin, okay. Por që duke qenë se baklava e rrudhosur... Nuk, nuk... ne prishim po, jo, sot, jo, se do të rrudhosa. Absolutisht. Absolutisht. Okej. Do të shtoj pak, se isha duke testuar. Aha. Do të shtoj pak... Kjo që pak... përjedim tani është gjalpi të retur. Gjalpi të retur, po. Ja, në për të. Dhe të shikoj e kemi... si do t'a vendos. Ta vendos. Pra me shprej kemi lyer tavën e cila shërben për të mos ngjitur baklavaja. Petët e rrudhosura e spërkasim me gjalpin e tretur. Po, dhe i shtrojmë. Okej. Si pas. Nga kjo anë do vendosen. Atëherë. Do të përdorim gati-gati 500 gram pet, pra gjysmën e paketimit, po duke e pare dhe me sy, se sa do të na nevojiten apo jo. Me qita të paka shumë, gramatura do tjetë kjo. I bim petet fizarmonik, aha. Kështu, i rrudhosi me pak fjallë, edhe, jo, duhet nga ana tjetër, shef. Duhet përse, po nga që peta e parë, po, pra, po mirë, mund të heqim ato, se heq petën e parë, se dali e regullt. Më prish punë, tani ndërmjet kësaj, do hedhim madhë. Tu ne do të shtojmë edhe mollën. A, okej. Okay. Atëherë. Kjo do tjetë palosja që do t'i bëjmë, pra. Në formë fizarmonike, çdo pet e spërkatur me gjalpin e tretur, të cilin pak më herët ide e ka vendosur në një tenxhere me ujë të ngrohtë që të shkri duke qenë se ngurtësohet dhe na lehtëson punën kështu. Nga që e mbajmë edhe në frigorifer. Okej. Okay. Pjesën e grisur, s'po e vendos fare. Më të shajmë në fund, po na u desh më shumë, përdorim ato copëzat e vogla pastaj. Ja, ishte i kështu këto unë. Po, ose dhe ato formën e kanë, si doj që tjetë. Sa të dalim të peta e mirë. I kanë thyrë, më duke deri në fund, e shikon sa të holla që janë, si kur i ke bërë vetë janë. Edhe hapen mirë, dhe më thënë dahen shumë ja, nga njëra tjetra. Ja, si kur i ke bërë vetë, po. Gjatë kohës që shtrojmë petët e baklavas, shohim pak recetën e dytë, që kur të nisim nga puna, ta dini se çfarë kemi përdorur dhe do të përdorim për recetën e dytë. Kur ta kemi gati, pra kemi shkopin të cilët i kemi vendosur në furë për të pjekur. Janë pjekur? Po, sigurisht. Janë pjekur. Okej, mirë, ja do t'i shohim. Shkopin me kryp, 250 gram miell, 80 ml ylliri, 50 ml qumësht, një lugë uthull, një lugë pluhur pjekës, kryp dhe një lugë rigon. Pasi kemi bërë brumin që Ida na e ka treguar, në pjesën e parë e kemi shtruar në formën e një pete dhe kemi ndarë në shkopin të cilët janë vendosur për të pjekur dhe ja ku i keni në tavolinë, sepse janë gati tani. Si do të vazhdojmë me fasulet, me specin, domantet e të gjitha të tjerat me radh, do të tregojmë në vazhdim mësi. Shkopit janë pjekur dhe janë gati. Kujtojmë që sot ne po gatuajmë me produkte në randë, se po këthia në kraun e mbarë paketimin e fasuleve të kuqe që kemi mbi tryez. Ta shohim pak edhe mbushjen se si po kryhet, pra në çdo hapësirë të fizharmonikës së petëve, po shtojmë nga pak moll, kanel, sheqer, ara dhe rrush i that. Kjo është përbërja që kemi bërë, kemi realizuar më herët, dhe kështu po realizojmë një baklava të shishme.
Megjithatë, do ta bëj edhe përveç se që t'ia vendosim kështu dhe kam merak se edhe do lodheni. Mund do ta japim edhe si mund ta bëjmë më thjesht. Më thjesht. Për petët? Po, për petët. Atëherë, të tregojmë pak me që para shumë e morët idenë që ne do t'i bëjmë petët në formë fizarmonike. Do t'i vendosim këtu dhe do t'i fusim pastaj në furë për t'u pjekur me 180 gradë për afërsisht 20-25 minuta, 20 minuta, 180, a e që më shumë. Okay. Duke parë se mos marrin ngjyrë më shpejt se ç'duhet dhe do t'i shërbetosim. Duhet jetë ëmbëlsira e ngrohtë dhe shërbeti t'jetë i ftohtë ose i vakët. Ndërsa për recetën tjetër, ne shkopin t'i bëm që do t'a shoqërojmë, kemi këtu fasule të kuqe. Fasule të kuqe, kemi domate të thata. Domate të thata, të cilat 1 2 3 4 5, unë i kam vendosur në ujë që të zbuten. Kemi 2 specat gogozhare. Në moment do të shtojmë një lugë uthull. Okej. Kaç. Domatet që shi i kemi të lara. Okay. Kemi piperi në zi. Mbajmë se do të shtojmë edhe nga sipër. Do të shtojmë Krip. Vaj, duhet, jo? Edhe vaj në ullirit. Okay. Në qëmë veti në resht. Me do me se jërë di radha. Po. Jo, se na mërzitet vaj pastaj. Okay, do t'i grim të gjitha bashk. Po. Okay. Edhe do t'marë një salsë shumë të shishme. Salsë të cilën do t'a shishërojnë me ato shkopinjt. Do ngjyjmë shkopinjt e salsa me pak fjalë. Okay. Si duket, ka marrë të ngjyrën e bukur të fasuleve. Edhe të specit. Po, edhe të specit. Besoj se është gati. Okay. Pra, kjo recet mund të jetë një mes vakt, apo jo? Pa, një formë sneku, ose për të shëqyruar një pije gjatë ditës, me qënë se duhet të njajmë bukur edhe të servirura në kryje. Dhe të shishme duke nga ana tjetër. Kemi kaluar tek e dyta, pra të mos ngatrohemi me baklavan, kemi kaluar tek receta e dytë, shkopinjt janë përfunduar, janë pjekur gjithashtu, tani po përgatisim salcën. Unë mora pjatën e bukur. E cila do t'i shoqëroj. Për të vendosur salcën. Pra këtu brënda kemi shtuar fasule të kuqe, domate të vogla, speca gogoshare, vaj ulliri, krip, domate të thata. Nëse doni më të trash, nuk ja shtoni domatet e freskëta. Domatet e krijojnë më të lëngshme, ajo e bën. Okej. Megjithatë mirë është në trashësinë e një salce, se ajo do të shërbejë për të lyer shkopin, kështu që. Ta shohim shkurtimisht recetën e kremit që ne sam po kemi përfunduar, ngrirja. Këto do t'ju duhen për të realizuar kremin me fasule të kuqe që do të shoqëroni kështu edhe shkopinjt. Shikojeni edhe një herë se çfarë kemi hedhur në mikser dhe i kemi përzier të gjitha bashk për të mbritur te kjo salca këtu. Dhe ja ku po vendosim edhe shkopinjt, të cilat do të shërbejnë për të shoqëruar salsën. Trëmshinduar Tida. Faleminderit. Okay. Dhe ja, ku është gati? Këra pak si shumë vaj, po... Ska që do ngjyejmë shkopinjt edhe me vaj edhe me salcë. Kemi ko. Atëherë, kjo përfundoj, i kthehemi baklavas. Mund të bëjmë këtë kështu. Shoj mënyrën e dytë, meqense i dha do të kemi edhe një mënyrë tjetër të shtrimit të baklavas, ndoshta pak më të thjeshtë se sa palosja e petëve. Po, palosjen ne do ta bëjmë, por shpërndarjen e mollëve dhe të arrave do ta bëjmë akoma më të thjeshtë. Okej. Atëherë.
E palosim në mes. Shtojmë gjalpin e tretur kështu. Aha. Edhe i vendosim edhe këtë petën. Pastaj në tavë. Dhe e rudhosim këtu. Dhe u bë, po. Mbushja mbetet brenda. Dhe u bë, është më e thjesht kështu. Edhe mbushja del më e mirë. Okay. Në këtë formë. Do të vazhdojmë me gjysmën e sasive të petëve. Tani po të doni, ju shtojani të gjithë sasin, nuk po thot njeri, mos i shtoni. Varet edhe për sa përgatuajmë, varet edhe nga tava që do të përdorim, kështu që ju e dini të luani e të lëvizni me sasit në varësi edhe të numrit të personave për të cilët po gatuani, apo jo. Pra e palosim. E kështu. Vazhdojmë. Gjalpi shtojmë edhe në fund ne, gjalpi të tretur. E kapim me kujdes dhe shtym në tavë. Dhe shtym dhe u vendos shumë herë më mirë në këtë formë. Gjalpë të tretur. Ngel ca mollë këtu. E kam tek të nxjerrja me ujtë nxehtë në mënyrë që mos të ngri. Një reshtë këtu me mbushjen me mollë, me arra edhe me rush të thatë. E palosim. Dhe më pas, dhe të ashtem. Një shtres do bëjmë? Pra, kështu është kjo, që, nuk vendosim që tjetër si nuk vendosim që tjetër, shumë e thjesht. Këtë mund të bëjmë dhe vetë me ara. I rudhosim që të gjitha petët, dhe pastaj i luejmë me... I shtojmë nga sipër gjalpin edhe arat. Kështu. Në për të. Dhe del një baklava shumë, shumë, shumë në thjesht. Pra nuk rezikojmë që të nadigjen gjatë pjekjes, jo? Jo, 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 fare, se nuk është aqë shpejt edhe aqë thjesht. Nuk do rri shumë gjatë në furë? Jo, nuk rri shumë gjatë. Është do me thënë më e shpejta për të bërë. Mua ma kam pësuar një shoqja ime këtë baklava, një me mollë, po me arra në këtë formë. Dhe pasi fjeta të shtëpia e saj dhe gjithë natën bëm mua betë, në mëngjes u kujtua që u kishte premtuar kolegëve do të çonte këtë ëmbëlsirën. Dhe e ka bërë në moment, në qast. Okej. Pra është e shpejtë, se kur mendojmë ëmbëlsirën, e dim që do pak kohë. Kur mendojmë baklava mbi të gjitha, mendojmë ato petët e pafundme. Edhe pse, edhe ajo lloj baklavaje sigurisht që ka lezetin e vet, por do ta kemi pas. Ne më dërgonte një recetë tjetër si ajo. Si ajo e shpita. Ma hamin i them është nga Greqia e Veriut dhe në kufi me turqin. Mirë po, është oficere në Athinë edhe në Athinë kam qenë kur ma ka dhënë, kur e bëri. Pra kjo edhe i them, jepi them, po po, mi jepi them. Po ti i bën gjithave. Kështu që më ka lënë vetëm e këtë. Të më thënë, ajo preti japë është ti. Po, aty është në Instagram, shikon. Monitoron. Kështu që do të shohje dhe të sotme, në do të kuptoj që japë si duhet ndarë receta. Dhe në fakt është knajsim vetët a me ndosh kur shkëmber receta gatimin. Ti besoj se e ndjen në përdishpërin të ndë, se jep se je në kontakte dhe me publikun që të reagon aty në moment. Pra për te i ekranit, sigurisht shërire social në japin mundësin që të marim dhe pytje, po dhe të lodhemi ndo një herë nga këtë pytje. Shiko, është edhe një gjë, për shëmbull, mua më pëlqen që kam një zonjë nga Saranda, që jeton në Athinë, dhe ajo vazhdimisht, Elisabeta, më jep receta, më shkruan, dhe më pëlqen kjo gjë, mirë po ka zonjat të tjera, të cilat të thonë, e ke bërë gabim, tani... Kjo do tjetë gjithmonë, e ke bërë gabim, ose nuk bëhet kështu, okej, mjep mënyrën të ndë, ta bëj. Jo vetë me recetat dion e huaja, po edhe me recetat tona tradicionale, gjdo krahin. Me recetat tona tradicionale, gjdo krahin, tani si mund të hash, trahanan me vaj ulliri, kisha reagimet, që tani ne nga Vlora trahanan me vaj ulliri e bëjmë në korç, e bëjnë me gjalpë, me salo që është dhjami derit, nërsta ne e bëjnë me vaj ulliri, tani, nuk është gabim tradita ime. Pra, ajo që unë them gjithmonë është që ne duhet të përkrajmë dhe të mirë kuptojmë
traditat e secilës krahin. Dhe përveç asaj, kuzhina është art më vete, ku të jep mundësi të eksperimentosh. Po, pra vërtet ka një recetë bazë që ka ato përbërësit e vetë tradicional, po se shton diçka, edhe sipas shijes, edhe për ta provuar, dhe për ta sjell ndryshe, asnjëherë nuk është e tepërt. Jo, kur i sjellim ashtu të njëjta sikur çana mësove tani. Ne këtë e dinim, po. E, është pak, është pak delikate kjo. Okej, kështu që leta flem mendjen edhe të japim ide tona nga këtu, edhe pse unë e di që ka shumë dashamirës që na ndjekin edhe e respektojnë. Mirë, këto janë teke teke këto komentet. Janë të pakta. Po të ishim dakord me gjithë pastaj, nuk do funksiononte asaj show. Shiko, po shkojmë drejt orës 10, ëh, kështu që po besoj do ta mbushim tavën me pecë. Po vazhdoj do ta mbush tavën, do ta vendos në pjekje. Po, nuk do e shohim dot. Pastaj do ta shërbetos. Po të përfunduar nuk do ta shohim, por do të lëm një copë për nesër, po, që ta tregojmë si thua. Ashtu e bëjmë, po jam dakord. Okay. Se do dali edhe për të ngrënë këtu edhe për të tepruar për nesër. Shikosa të buta që janë petët, ju i shikoni vetë dhe jam e sigurt që do t'i preferoni për të përgatitur baklavat tuaja. Mos më shikoni mua tani se me mollët i bëra çerçaf, po ha. Për baklava kaq të buta duhen. Edhe 2-3 peta do të na duhen besoj, edhe jemi duke shkuar drejt përfundimit. Si tha, me 180 gradë do ta vendosun, se nuk është se ka shumë pet, janë më tepër fizarmonik, nuk janë shtresa që duhet, domethënë do atë pjekjen 3 orë me 100 gradë të tjera të tjera. Çdo petë është e palosur më vete, kështu që nuk ka shumë shtresa nëse e llogarisim. Shtu. Edhe shërbetin tham, pra lëngun që doli nga zjerja e mollëve, do ta përdorim. Shqer me lëng mollësh është, kështu që shërbet është me shije molle. Pas pjekjes. Po, do ta përdorim për shërbet atë dhe do t'ja shtojmë të vakët, mundësisht edhe të jetë i ftohtë. Shërbeti. Si ta keni, po. Ndërsa baklavaja e ngrohtë. Po. Okej. Shisem bukur. Dhe në më bukur kështu kur është mbuluar. Po, e drejtë. Se sa kur janë mollët ashtu nga sipër. Edhe kur pritet do të jetë më e lehtë për ta kapur si copë, sepse nuk do të jenë të dukshme. Edhe salcën e keni aty dhe shkopinë që duhet i preferoni për fëmijët. Ida të lumshin duart. Faleminderit që na jeni se javën kështu. Nesër do të kemi dy receta të tjera. Tani është momenti që ne të shkoputemi për një hapësirë publicitare. Do të kthehemi në këndin e të ftuarve shumë shpejt me një temë sa delikate, aq edhe aktuale. E di që her pas here ka reagime kur flitet për kafshët. Por do t'i diskutojmë këto me të ftuarit në panel pas pak, shkojmë një hapësirë publicitare tani. Mirupafshim nga unë.